Një sherë mes adoleshentësh i ka marrë jetën një 15 vjeçari nga qyteti i Cërikut. Rreth orës 11 të paradites, dy të mitur, njëri 15 dhe tjetri 14 vjeç, janë zënë një nga lokalet pranë shkollës 9 vjeçare 7 Marsi në lagjen numër 3 të qytetit. Ngjarja ka ndodhur në kohën e pushimit të madh. Mësohet se viktima 15 vjeçari ishte nxënës i klasës së 9. Ai ka dalë jashtë ambienteve të shkollës dhe ka nisur të luajë me letra me 14 vjeçarin dhe disa adoleshentë të tjerë. Nuk dihet arsyeja nisjes së sherrit, por në debate sipër 14 vjeçari ka qelluar me thik nxënësin e shkollës, duke shkaktuar vdekjen e menjëhershme. Shokët e klasës së viktimës, të tronditur, tregojnë se sherri mund të ketë nisur për shkak të një vajze. Ne kishim shok, duhet të ishim dasmë kushërirën aty dhe ai është zënë, ai kishim aftë në shkollë. Pas ngjarjes së rënde, e cila nuk është e para që ndodh për rreth ambienteve të institucioneve arsimore, prindrit shprehen të pasigurt për jetën e fëmijëve në shkollë. Alloj vallë, po ku diun sa i përgjeshëm është rrova që rrihet aty ka qenë burr përpara. Ai e hoqën atë, se kjo është punë partish, kjo punë zgjidh punë partish. Kush parti vjen e zgjidh rrojën si mas qefit. Para ca ditësh u bën një vrasje prapë një shëvulsun aty në Frika, u bën ata kështu dërmon. Ky është rasti i detyr. Pak pas ngjarjes, policia e Cërikut ka ndaluar adoleshentin, ndërsa po hetohet për motivin e krimit. Në komisariat janë shoqëruar mësues, drejtori dhe roja e shkollës, për të dhënë sqarime rreth situatës para vrasjes.